Ta zoti Buxhuku, të nderuar personalitete ndërkombëtare dhe të vendit, nderuar ambasador, përfaqësues për shtetit vendor të kuvendit, zonja e zotrinj. Jam shumë i lumtur të mbështes plotësisht thelbin e nismës së Konfindustrisë, që ekosistemi lumor i Vjosës, si lumi vetëm me rrjedhje të lirë në Europë, ose si që thonë ndryshe, si vetëmi lum i mbetur i egër me potenciale vetëm natyrore, por dhe ekonomike të jashtëzakonshme, duhet vënë në shërbim të zhvillimit të qëndrueshëm dhe mirëqenies banorëve të basenit të vendit dhe në tërësi. Po ashtu kjo nismë duhet të shërbejë edhe forcimit të fuqishësisë mirë me Greqinë dhe të jetë një shembull edhe për bashkëpunimin rajonal. Lumi i Vjosa dhe pasuritë e paçmuara natyrore të tij nuk janë vetëm pasuri e Shqipërisë, por e gjithë Europës. Ndjej kënaqësi sepse ritakojmë këtu pas disa javësh shkencëtar, profesor të nderuar të universiteteve dhe organizatave mjedisore të rëndësishme në kushte të reja, kur me akte zyrtare ka filluar të jetësohet shpëtimi i lumit Vjosa nga ndërtimet dhe projektet që janë në kundërshtim me interesin publik afatgjat. E kam fjalën për mosdhënien e lejes mjedisore të Ecit Kalivaçit, veprim që e kam kërkuar me forcë dhe mbështes plotësisht. Me mendimet, arsyetime dhe veprimet e personalitetet të njohura dhe me përpjekjet e aktivistëve të shoqërisë civile dhe botës akademike, u bë mundur të fitohet betejë e parë e një lufte e cila duhet të vazhdojë. Mosdhënia e lejes mjedisore të Ecit Kalivaçit është një shenjë e mirë e vendimarrjes në ndihmë të mbrojtjes natyrës dhe zhvillimit të qëndrueshëm në Shqipëri në përputhje edhe me mendimin e përparuar shkencor dhe kërkesat e përsëritura të institucioneve europiane. Por unë do të këshilloja fort që kjo nismë të vazhdonte mëtej për një mbrojtje të qëndrueshme të pjesës që është ende pa një status mbrojtje dhe mbetet nën kërcënim. Për këtë qeveria duhet të hedhë një hap të dytë në drejtim të mbrojtjes lumit Vjosa, atë të shpalljes parkombëtar të pjesës lumore të mesme, sidomos të pjesës Qesarat Poçem. Kjo pjesë e lumit strehon vlera të larta biodiversiteti dhe habitatesh lumore dhe ikosisht mbetet potencialisht e kërcënuar nga ndërtimi i digave. Unë kam gjithmonë bindjen se ekspertiza akademike vendase dhe ajo ndërkombëtare janë të gatshme të bashkëpunojnë për këtë. Nisma për ndërtimin e strategjisë së zhvillimit ekonomik të rajonit të Vjosës është shumë më tepër se sa vetëm shpëtimi i saj nga digat e heceve. Nisma në thelb është modeli i munguar deri më sot i zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm të vendit. Domosdoshmëria e dhënies fund të shfrytëzimit barbar në mënyrë afatshkurtër të pasurive natyrore. Dhënia fund e praktikave të dhënies pa arsyetim, pa gar dhe me korrupsion të koncesioneve, PPP-ve, që fatkeqësisht kanë goditur rënd ekonominë kombëtare, por edhe ekonomitë vendore. Për afrimi me praktikat e zhvillimit të rajoneve të Bashkimit Evropian dhe thellimi i bashkëpunimit me fqinjët në interes të përbashkët dhe të drejt për drejt komuniteteve. Strategjia e zhvillimit të qëndrueshëm të basenit të lumit Vjosa krijon kushtet për rritjen e efektivitetit përdorimit të fondeve buxhetore të qeverisë, të bashkive, të biznesit dhe të individëve. Gjithashtu, strategjia krijon kushtet më të mira të mundshme që të tërhiqen financime dhe investime të rëndësishme nga donator apo institucione ndërkombëtare sipas programeve të Bashkimit Evropian, sepse Vjosa nuk është vetëm e Shqipërisë, por është e gjithë Evropës. Shqipëria me shembullin e mbrojtjes së Vjosës dhe ndërtimin e strategjisë sipas standardeve europiane kryen detyrën e saj, duke ia lënë radhën vendeve mike të BE-s dhe Europës që t'japin ndihmën e tyre. Suksesi i strategjisë për rajonin e Vjosës mund të shërbejë si model ekonomik edhe në rajone të tjera të vendit tonë. Ndërtimi dhe zbatimi i strategjisë për zhvillim të qëndrueshëm të basenit lumit Vjosa do të prodhojë padyshim mirëqenie për banorët e rajonit, të prekur rënd nga emigracioni, varfëria dhe mungesa e shpresës. Ndërtimi i heceve nuk mundet kurrësi të jetë një rrugë e blertë, një rrugë e qëndrueshme për zhvillimin e vendit. Shpallja e parkut kombëtar lumor të rrjedhjes mesme të lumit Vjos do ta kthente vërtet pellgun lumor të Vjosës të veçantë nga ana e mundësive të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm, duke filluar nga turizmi veror tek ai natyror, ekologjik, agroturizmi, por edhe turizmi kulturor, historik, arkeologjik, që i gjithë lumi Vjosa dhe degët e tij ofrojnë për gjatë gjatësisë së tij. Është shkretë e papranueshme që zona dhe krajina kaq të bukura dhe të pasura, që aq shumë vlerësohen nga turistët dhe shkencëtarët e Europës, të shkretohen
dhe të braktisen nga banorët. Rajonit të Lumit Vjosa dhe gjithë Shqipërisë nuk i mungojnë pasuritë përkundrazi. Janë vendimarrjet politike të gabuara, të papërgjegjshme, shkaku i varfërisë dhe shkatërimit të kësaj parajse natyrore dhe njerëzore deri tani. Natyrisht, është detyra jonë që të reflektojmë, që të mos lejojmë me mjete dhe institucione demokratike, vendimarrjet politike që të veprojnë në kundërshtim me interesin publik, si kundër edhe në rastin e digave në Lumin Vjosa. Dhe parakush i gjithë kushteve janë njëkohësisht edhe zgjedhjet e lira dhe drejta dhe dëgjimi i zërit të komunitetit dhe konsultimet me ta. Të nderuar zonja dhe zotrinj, jam i lumtur që kam qenë pjesë e këtij misionit përbashkët me shoqërinë civile, me aktivistë e mjedisit, të botës akademike, universitare dhe personalitetet vendit të BE-s të fillimit të shpëtimit nga digat të Lumit Vjosa. Do të vazhdoj të jem gjithmonë përkrahas dhe mbështetës i gjitha nismave që kanë të bëjnë me mbrojtjen e mjedisit dhe të natyrës sonë të mrekullueshme. Le ta quajmë së bashku një mision në vazhdim, ndërtimin e strategjisë së zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik të rajonit të Vjosës në shërbim të mirëqenies së banorëve dhe si shembull i qartë si Shqipëria dhe shqiptarët dinë dhe i kanë gjitha mundësitë jo vetëm për të qenë pjesë e BE-s, por edhe për të qenë një vlerë e shtuar dhe të çmuar e saj. Faleminderit për vëmendjen.